çfarë do bëni ende? Do thënë, shumë, ha? Sa shumë? Shumë. Shumë që vërtet që Libova të marri vërtet atë vëmendjen e saj, atë që i takon. Nuk duam të vjedhim asgjë tjetër, asnjë lloj identiteti nga vend tjetër, duam vetëm të evidentojmë veten tonë. Libova ka vërtet ka nevojë edhe për ngritjen e muzeumit historik të saj. Është ajo që do t'rregoj vërtet do krijoj të tregoj historinë e Libovës. Edhe të kemi dhe njerëzit nga jashtë të thonë se vërtet do të vinë të thonë çfarë më ofron, vërtet është pyetje çfarë më ofron. Ja, unë për shembull kur erdha këtu, mendova që nuk kam kufle dhe prenotova në Gjirokastër. Sapo u takuam bashkë, anullova prenotimin në Gjirokastër se ka Libohova ku të fleshe, ku të rish. Edhe pse kur të vjerës tjetër nuk do ketë më, nga që dohet plot. Kështu ndodhi në Gjirokastër, ato dyer ishin të mbyllura kur vajta për herë parë, e pastaj ushqyen, nuk pushuan sa ardhuri. Jo, këtu e meriton, nuk mund të zbresësh në Gjirokastër kur vjen këtu. Gjirokastër është për nesër, ditë tjetër. Ne mendojmë se filluam. Halli është që filloi. Kjo gjë ka filluar jo se filloi me ditën që u zgjodha në Greta, po ato kanë filluar edhe më përpara. Do të thënë një nga orientimet e qeverisë dhe drejtimi i njerëzve tek agroturizmi, tek ekoturizmi, që Libova është vërtet shqyhet edhe për bimësinë. Po pra, keni një të veçantë ju? Edhe për bimët medicinale. Bimë medicinale, cila është bima medicinale e zonës? Bimë medicinale e zonës kemi sherebele që i themi, kemi qajin, rigonin e malit. Edhe vjosmën e qifqive. Që janë Libovita, më thanë, që janë Gjirokastrita, e do më mërësit e vjera tani, po, s'kemi që bëjmë. Por Libovën nuk mund të shikojmë do të dhequar ta bashkit fqinë që kemi bashkin Gjirokastër dhe bashkin Dropok. Plus kemi fushat në lëbimin e Rinos. Ato fushat që unë tërprova, thash, si thash unë fushat e Vurgut, moj vajzë nuk je këtu tha në Delvin, janë fushat e Drinos, të gjitha të punuara, të gjitha të punuara. Edhe vërtet janë këtu, vërtet njerëzit janë punëtor. Dhe jeshia e pejnëve dhe zhurma e gjigallave, e dini si është diçka e vërtetuar shkencërisht, do t'i bësh mirë shëndetit tënd mendor, të gjosh zhurmat e natyrës, të zoqëve, të gjigallave, zilkat e baktive dhe të gjitha këto bashk janë tani këtu te kjo kalaja e Libohovës ku unë kam hipur bashkë me kryetarin e bashkisë. Shumë faleminderit që më treguat dhe punë të mbar kur të vi përsëri e di që do më thoni po s'ka vend sot hajde nesër. Faleminderit juve. Për mit ka gjithmonë një vend. Faleminderit. Dhe një gjë më bëri përshtypje, me të gjithë ju që kanë folur, flisni me zë të ulët. Kjo është tamam tokë e fisshme. E sojme. Gjysha diku na thoshte fjalët në shtëpi mos i dëgjosh në gjithë nivel. Asa, pra ndaj që flisim me zëtë ullët. E shikoni, e pashun që me si po të gjoja. Sepse këtu ka një fjallë të urtë. Fjallët në shtëpi, mos i dhe gjohërni në gjitoni. Pra ndaj është tokesoj me kjo e Libohovës. Qopëshi mirë. Shumë falem derit. Falem derit juve. Falem derit.